On this day. 1853, lindi Vincent van Gogh, piktori holandez u bë i famshëm disa vite pas vdekjes. Ai ndërroi jetë në moshën 37 vjeçare. 1945, lindi Eric Clapton, kitaristi, kompozitori dhe këngëtari ka fituar disa çmime gjatë karrierës së tij. 1950, lindi Robbie Coltrane, aktori skocez, ka luajtur rolin e Hagrid te seritë e Harry Potter. 1962, lindi ikona e rapit MC Hammer. 1964, ditëlindja Tracy Chapman, këngëtarja e popit disa herë fituese e çmimeve Grammy. 1968, ditëlindja e këngëtares së njohur kanadeze Celine Dion, artistja e muzikës pop dhe dance, mori famë me kolonën zanore të Titanic, My Heart Will Go On. 1986, lindi Sergio Ramos, mbrojtësi i Spanjës dhe njëkohësisht futbollist i Real Madridit. 1990, ditëlindja e këngëtarit të muzikës country Thomas Rhett. 1995, lindi Isaac Lupin, koreografi dhe balerini i luajti rolin e Eldon te filmi The Next Step. On this day.